Ndërhyn një qip, kem bëj gjë, prekin vetëm në moral, kam gjithë jetën, komente seksiste, vetëm se mish është del me moral. Qetësohemi, qetësohemi. Po kush është pisa që ta ka bërë? Shiko, është pisa. Janë disa pisa aty, aty ishin të shpërndara pyetjet. Pisa dhe pisa, për çfarë vret mendjen ti? Për llumin, për llumistë. Ajo gjë nxjerr keq vetëm ata, ty s'nxjerr asnjë gjë keq, sepse njerëzit shohin çfarë bën ti. Sepse s'ke bërë asgjë. Dhe lexojnë këto komente. E shohin një njerëz. Ata po çikdon. A gjë çfarë po them? Oj. S'ke pse sqaron njerëzit ti këtu? Kujtë më mush me ti? Do ta thuj dorën, ha? Kaç po them? Mund të jeno apo jo? Dhe mu si jep armë tjerve me ta gjithë pike në tomë ku e kemet me bokë. Të griva. Po jep armë tjerve. Të griva, po thema. Po s'ka kuptim. Si që... Ne u çuditë është që kishte dy komente të mira. Se për të këshia s'marojnë asirë. Po s'ka kuptim ajo, është kesh pisle një masë, sepse tjetë është në vogla. O e vogla ti. Do të grimë. Pika, do të bëjë një gjë. Do të grimë. Për plerat mërzitesh ti për çfarë mërzitesh? Për llumin. Diçka anonime një femër moral që si kam hyrë kujt në hakën këtë shtëpi. Si ka hyrë? Nuk ka provoku njerëj. Po të kanë inat mos. Nuk kam tentu. Të kanë inat mos. Është shëmtuar ajo se gjithë kohën. Është shumë shëmtuar. Vetëm nga pa. Po kjo nuk të nxjerr ty kesh se të shohë njerëz që çajtu bo këtu me njëri, o njëri. Olali. Olali. Nuk era këtu më. Për plera, për lumi mërzit është. Është në diabë që me më shtirë për mua. Qëtësohë, më. Ja, më më qëtësohë është të shqitë lumi. Qëtësohë, më. Qëtësohë, më. Si më seriozisht, më. Po mërzit është kodë, më. Kam ditën e papit, ditën e verës dhe kam 7 ditë që vetëm... Okej, është okej. Dhe jam me mendime që kur majo e barbi, kam ditët e mija dhe këtu jo të papë tyrë. Njërës shëmtua. është okej. Jam plera, jam lumo, qa? Nuk din që a kemi vujtë si kalëm, si mund të kemi. Jam lumo, zëma. Ase gjës din. Unë nuk në aqa të më di balëkume, s'ka festu kur atë dit. Zëma, i me qëndro me ato mendimi, mos i me ndo këto gjërat e tjera. Ja ke një arsye të fortë, mendosh diçka. Ne s'do të shfryj atë. Oros. Tregova që qesh më, ose jo që qesh më. Mund gjëna vëo. O zëma. Mos e bëj çevin plera. Mos më dhan armë të dorë atje për ta me ta cënu këtë mohabet. Mund gjëna vëo. Po ja, se kshu i bëj. Ta kupton pikën e dobët tjetër dhe i jep armën, i thon na urdhon brit. Nuk kam rënë mendjen as herë parë, po. Mirë. Tani ti s'ke nevojë më mush me kërkuj këtu. Këtu kanë secili mendjen e vet, po ai që shef, ai që kisha bë vetëm një gjë. Ai që shef është populli jashtë e shef. Ti s'bën këtë dhe cënohesh këtu, atëherë ka një fiton ti me njëri këtu. Kështë ideja. Fiton ti si logjik veprimi, fiton ti. Sepse të shohë që si ke nuk jeti nga ky, nga këto që përfitesh aty. Unë kur jam gabim, po kur si është shëmtuar për i femër ti prek është këtë. Po është e shëmtuar, po dalin ata shëmtuar, jo ti më se më lidhe më, do rishat më. Me forma e kolë, me gjukohet, më ndoj unë. Shumë, ka frikë të mishëm dalë. Se përsi e vjes ka lidhje fare me me nduar shtu. Edhe i këne kumetet e para që më ka bë, ka qenë seksiste, jam gjithë jetën, kam që e vuj këtë gjë, që atë bëj, të mos mishëm, të mos dalë. Edhe hedhë maskrave, po jo gjithmonë moral kur nuk kam bëj gja me tendencë që të preki dikë këtu që është familjar, apo një qift, apo një gja e kupton se mret. Nesër pas nesër këto gjelin gjithë kohës dhe unë të ke familjen tim është të shëmtuar. Nuk gjelin këto, Mariola, nuk gjelin këto. Po të bënë që të ngjelin, po i bënë që të ngjelin. Po i bënë që të ngjelin. Se sa në të vërteta, fshien. I fshin gjërat e bukra që ke bërë të brënda, zë. Si ngellë kanë këto gjona që pa i bërë bërë këtë. Ngellin gjërat e bukra këto brënda. Francesca, më të gjënë vërë. Të i fshin gjërat e bukra që ke bërë të brënda. Ti ke bërë vetëm gjërat bukra, për i ashtuar halven që iku. Veri i rato. Ja fut kota bërë. Lera me... A ke seriosisht? Veri më i rato. O, shpër për e di me përpëse i me shumë vete në këshu. Êshtë këna i si zemra ime, po është edhe anë atjetër e medaljës që është malkim. Do të gjykojnë dhe do të parë gjykojnë. Sidomos femrat.
Nuk ka, o zemra ti e vajzë e bugre. E kanë thënë femrat më të bugra dhe seksit botës. E vajzë e bugre nuk shkojnë lotë. Që është ana tjetër e medaljes. Që pa i bërgja së kujtë, veç të kalosh duke e hecur do të urejnë. Dhe të provokimi e kuptoj për një blefi. Bo e fort, Ariola. Po mua në thënë fati zi Donaldit, o që po të thënë? Rëndësi ka jo që ato bëjnë komente dhe ti vazhdo më vërteton vetën që nuk je tillë. Unë fakt i prita sot to me qesh, thash do qeshin. Po, thash kam bërë gallatë. Edhe kam qesh, po. Edhe dje po jam me zipo e pres. Thash bile kësaj, komenti që kam bërë është jetë mirë, është infiltruar, edhe po qeshin me lotë. Edhe bezi prita me dalë, kupton? Edhe mu qasë më thash, po qeshin. Je pa ftyr, je shumë, ja shumë. Shë që bëjnë ta, shkët. Të betëm, në të dhe një këtu që nuk të shumë do të këshu këtu që shko atje, ri pak, qetësosh. Ku e nuk kjo qetësosh, s'ka nevojë për qetë, je forç kjo gjëja kësaj. Kjo është e qetë, s'ka zhikë. Po është për e bëri shumë mirë, mos e thoi pra. Dorish me legionin vetëm. Dorish vetëm me legionin. S'ka gjithë se do të dalë do pimë. Asë do dalim pimë. Hajde, hajde pimë një kafë. Hajde shala për në pimë cigaret. Hajde e zëmërën të në. Që cigaret do në jam në këtëm? Hajde moj, si e do kafe, thoi e zëmërën të tani. E do të shkurëtër, e do me qumër, që do? Ha? Hajde për që fuqë. Hajde se të kam zemë. Po ku vetë sa, jo po i shikoj gjithë kasile, e kupton? Po i shikoj gjithë, gjithë e bën kështu. Te kam dhënë, mos. Mos vikë, mos lëm. Si mund të jetë kaq të shtirë më vëlla? Se këtu je para kamerave, e kupton? Dhe kur e ke ditë që një mendim jo ti më për dikë më mirë po ja thoja. Po që ne po më. Ta hallum, mos zë, ja hallum. Sa çika Kosovës e vetme këtu në Big Brother. Edhe me ndojmë se do e të gjatë, po e thoni me Riollon dhe thamë Nita, thamë Nita e të gjatë, për s'ke lidhje me lojën e Nitës. Të e ke digjuar diku, që e ka thënë atë, e ka shkruar për të... Komplet të egle, me këto upset, me këto këshu. Unë a fiksot anë. Po zemë, anë të rinë, shiko, do bëhen provokime, do bëhen komente ironike, e këtëm, po jo këtu. Ta lumë, janë lumishte. Jo këtu. Ta laroj që gjithë. Janë lumë, më gjonë. Janë super lumë. Ta një, ta